Çuçi bën lëvizjen e menjëhershme pas dëshmisë së fortë të Bashës, kërkesë numrit 1 të SPAK Arben Krajës. Në seancën e shkurtuar të Parlamentit, kreu i Partisë Demokratike Elbasan Basha bëri një deklaratë të fortë për bosin e kokainës që sipas kreut të PD-s ka rezervuar katin tek ndërtesa më e lartë që po ndërtohet. Është ngritur kulla 50 kate në bashkëpronësi me oligarkët dhe krimin organizuar me gjithë bosët e narkotikës, gjithë bosët e kokainës. Si që dit, fare mirë se kush bos kokaine ka rezervuar çfar kati tek ndërtesa më e lartë në Shqipëri. Nga burimet në SPAK mësojt se Ministri Çuçi ka dërguar një letër numrit 1 të SPAK Arben Kraja, ku i kërkon të jetoj për këtë deklaratë të Bashës. Ministri Çuçi në këtë letër shkruan, deklarata e bërë nga Ana e Zotit Basha është deklaratë publike, shumë e rëndë, e cila cënon besimin e publikut te institucionet tona. Referuar legjislacionit në fuqi, përcaktohet se veprat penale të pretenduara në këtë deklaratë janë pjesë e kompetencës lëndore të institucionit që ju drejtoni. Në cilësinë e ministrit të brendshëm, si dhe në kuadër të misionit tonë të përbashkët, në luftën kundër krimit organizuar, më lejoni të përcjell kërkesën për verifikimin e kësaj deklarate dhe spardhjen e plotë të çështjes. Strukturat në varësinë e institucionit që unë drejtoj, thot ministri Çuçi, mbeten plotësisht në dispozicion të këtij procesi. Mbetem shpres plot se do të ndërmerrni hapat e nevojshëm për zbardhjen e kësaj çështje për të përmbushur misionin tonë të përbashkët në luftën kundër krimit të organizuar, si dhe për të qenë transparent me publikun dhe partnerët tanë, thuhet në letrën e Çuçit.